Segmenti rrugor që lidhë rreshenin me Burelin, edhe pse ndërtuar 7 vjet më parë, sot është bërë pothuajse i gjithë i pakalueshëm. Rruga është transformuar për shkak të amortizimit. Përgjatë gjithë këtij segmenti ka gropa të mëdha, shembje të trases apo dhe dëmtim të mureve mbrojtëse si dhe të kanaleve anësore. Si se shikon, gjendja skandaloze. Që kur a rregullu, s'ka ne 6 muaj, pastaj kështu është bë. Po gjithë këta i vin. Po qeveritë nuk ndiqojnë veç për zgjedhje, vin marrin ai për ndaj votë, për ndaj gjë, dhe nuk asnjë lloj mirëmbajtje fare. Gjendja është tepër e keqe, e papunuar me cilësi. Është vjedhur, është shkatru në kryt 2 muajve. Apelin dhe shtetit, a shtet që ka bo këtë të grejt populli, të mërë të mori legët e të të hudhi duke rruga, që i kanë vjedhë neve. Hajt dudët! Kjo është skandaloze të paktën për këtu. Ka gropa deri në përlatë Sipër, ka komplet gropa. Kanë pashur zhavor vetëm, dhe tjetër. Për drejtuesit e mjeteve, kjo situatë është bërë padurueshme, pasi po u kthehet në kosto dy fish për shkak se shpesh u dëmtohen makinat. Goma blejmë një herë 6 muaj, taksat rregullisht, shteti nuk funksionon këtu. Çdo ditë që ta bësh këtë rrugë është e pamundur, po psovi defekt. Sot ka ra koke e zbarës, koke paralelit. Është gropa e kanë prish, e kanë bërë tralat e mdhej, e kanë bërë gropën edhe kjo që frustrat, ngel mrena. Por situata për shoferët bëhet më e vështirë në ditët me shi, pasi kalimi në këtë rrugë është pothuajse i pamundur. Segmenti rrugor Rreshen Burel me gjatësi 34 km u ndërtua në vitin 2013 në dy lote me qëllim për të funksionuar si korridor për të lidhur dy rrugët kryesore, atë të Arbrit dhe rrugën e Kombit. Punimet e këtij segmenti përfunduan në 2014-ën, ndërsa u investuan rreth 1.3 miliard lek, që sot mund të thuhet se kanë shkuar dëm.